Po shi, do më gjush avion. Po. Okej, po do video duke u qi, do më gjush avion. Po unë me avion i qaj normalisht. Okej? Se por në aereo. Okej? Traj mora unë. Jo, me mesazhe. Me kamerë vetëm kur zgju shumë. Fort. Alessio, po hapra, Alessio. Bëni like, erdha një sekundë. Bëni like. E mora, e morën vesh, e mora, e mora, e morën vesh, po hajde, na, na, Bëni na, like, na, drejt fort. bashkë. Ergesi, bëni like, like, like. Hajde, ju lutem, hajde. Ato shifsha adresën. Unë të s'lexoj as mesazhe. Jo, e lexoj. Ah, shyqyr erdha akuna. Se... Alessio. Jam dashuru prej asaj nate. Qa thot Aldo? Biba. Tre lule. Tre lule, tre lule. Po ti je nivel 0 që ke marrë ti? Të hongsha karin. O të hongsha bolet. O bolja ime. Tre lule. Të hongsha karin. Po do të shihemi në privat? Tre lule, tre lule, tre lule. Po deshe, po do më gjush avion me video duke u shi. Oh, tre lule. Aldo, wow, wow, po ky. O Aldo, po ti je shok me Alison. Okej. Tre lule. Të shkruaj WhatsAppin time, do WhatsAppin time. Po ma du avion, ë, po do video duke u shi. A do WhatsAppin tim, e, najtë, jam punët keqen. Një A ka shkruaj, a kushëri jot? O shpirt, ju shi të dyve unë në zemër. O Aldo, po ti ke lekë zemër? Se ky kushëri jot e ka karin e madh ky. Ky e ka karin ndru o zemër. Kjo është lekist. Ha me zemra. Kisha shumë që pa qi në TikTok, o sa kisha pa qi në TikTok. O sa kisha me rob shpije. Mua! Alesio, vetëm kjo Alesio më do, kjo Aldo, s'më dashka shumë kjo mu. O, Ale, o Aldo, s'më do ti sa kushëriri jot më? A? S'ke kar ti Aldo? Sa Alesio? Ky se paska karën e madhe. Ky e ka të vogël. O, zot e madh. Kushua ime është shumë romantik. Jo, jo, ai është i egër zemra. Alesio është i egër. Ku është romantika ime? Ua! Ku e ka romanticitetin e ere? U, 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 u. O, zot e madh. Është shumë i fort. Unë e kam rakun 24 cm. Të del ty? 24, uf. Arabët e kanë 30 e lartë o zemra. Kupton? Kam provu kara me kualitete. Mm -mm. O ja hongsha bolët i Alesios, o zot sa e ka karën ky me rob shpije. Ky ja vlen me qi fort. Ky ja vlen me u qi fort, për zotin e madh ja vlen. Ja vlen. Violeta Qina një Violeta, je në TikTok Violeta. Shiu edhe ti. Kush do më gjujtë? Fashion. Do e marrë ngoj keq fare. Do e hajmë byth. Po më gjujtë ata do e hajmë byth. You Po have më gjujtë ata do e diploma hajmë për bythër. të. Për zotin. Se bythën nuk e jap lloj-lloj. Bythën nuk e jap lloj-lloj o njerëz. Bythën do t'jesh ekspert. Po ma gjujtë ata do me qini në byth. Ke suma. Ke suma, ke bytha e modhe që kam o shpirt. O Bleon, gjallë që i ke? Ah, sa e kam bythën o zot. Si Kim Kardashian e kam. Si Kimi. E kam si Kimi. Alesio, po ti e do si Kimi apo e do that? Si e don? Amore mio, o jeta ime ti. O të hongsha bolët. A do vish të më marrësh në Parma? A zemra ime, do vish të më marrësh? A rëshi? Po, hajde më të hongsha bythën. Kur do vish? Ti Ana shumë negative je blok. Kur do vish? Do dërgoj kushën me Ferrarin. O? Qa thu bre? Au? Qa thore? Na kthe follow, nuk kthe follow kështu unë me 100 pikë o zemra. Kushëriri jot po më respekton mirë. Po më knash. Uh-uh. X2 e kemi. Pas ka makinë të bukur kjo Aldo. Kush tani? Pas ka makinë të bukur kjo Aldo. Tre lule. Okej, që bukur i ka kë. Po ta shoh targën, se s'po shoh janë qorra. Tre lule. Kjo Aldo pas ka gjitha makinë zemër. Tre lule, tre lule, tre lule. Itali. Mercedes, AMG, atë keqen. Hajde, hajde. Risa kam gjithë dashnuar. Tre lule. Kush është më mirë, Aldo apo Alessio? Hajde, hajde. Tre lule. Ka kërcit Benzi këtu zemra. Këtë ka për para. Aldo, thënë këtu? E, po Alessio ka gjithë ma fort, kjo Aldo s'gjun kë, që ka koprac. Kushua merret me makina mega lux. E shof, e shof, e shof. Po ti me qa merresh? A ti më the komercialist? Apo po ta dhe bythën? E kena erdysh, hajde duk të giftin. Hajde, pas ka makinë të bukur kushua. Zikat ka për para. Dua këtë giftin këtu. Hajde. O Aldo, po gjyne gjë dhe ti gjuhë, mos u bë koprac o dreq. O zoti mau. Bo si barbon. Makina 50.000 euro, ka frikë marrë gjuhë 5 euro. O Aldo. U këput e mbyth. Këput o zemër, qa ishe kjo me? Njerëz u hap galeria e re, a? Hajde, gjuni giftet e galerisë, 10 lule. O Aldo, ke gjithë makinë o shoku? 10 lule, hajde, plotësoni galerinë. Thank you. Shifni galerinë, më duhen 10 ato si TikToka, 10 pik, një pikshe. Ky ka gjithë të derë makine, nuk gjunë shoku, nuk gjunë. S'gjunë më vlla. Bravo, night, Melissa. Alessio, Alessio. Do ma gjush ta zemër këtë objektivi? Se ty të kam dashnor, unë ty, vetëm ty të kam. Ty të dua. Ma gjuhet e ke objektivi, zemra. Hajde, ma bo qefin. Një parfum o grupi, një parfum. Një kapele me mustaqe, faleminderit Melisa, një kapele me mustaqe. Një kapele me mustaqe, hajde një kush e ka. Thank you, night, faleminderit. Nesër jemi në punë. Alesja, ma gjuhet e këta dhe hik pastaj, për zotin. No tonë kësha bëthën, no tonë kësha kajnë, të lutëm, ma gjuhet e këta zemër, të lutëm. Ti amo, ti amo, ti amo, ti amo da morire, ti prego, ti amo da morire. Ti amo da morire, ti prego. Ti prego, tonë kësha kajnë e mollë që ke. Vetëm te ma gjuj, ama, pastaj hik. Ma gjuj vetëm atë o shpirt, o shpirt. Aman ma boj qefin, ma boj qefin, të lutem. Ma boj qefin vetëm ata ke objektivi. Aman, o zemër, o jetë. O jetë, o jetë, o jetë. O jetë. Duhen gjashtë zemra. Gjashtë zemra s'keni byth jo. Erdhi kushva tjetër, thot kë. O Gerti, që ke Gerti, do mu qi dhe ti me ne? O Gerti, i ke kushurit e mirë, o Gerti. Erdhën si fis këto. O të hëngë shakar e gjujtin. Ja, ja, unë do qik ta më vje keq o çuna. Ma ha bytha për makinën e juj. Ky ka lek, ky. Ky ka lek. Ju tjerët veç llafe. Kush? Nuk më intereson. O Alesio, unë ty të dua, zemra. Këto karat e tjerë nuk i du. Që du këta me? Ta e mbys shima. O Alesio, të dua, zot, të dua. Night, pse jo? Tresha se kam provu najherë me tre çuna, dyshe po kena bo. Po me tre jo, duhet të provojmë. Ne.